Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Moderatorja Bora Zemani është një ndër emrat më të lakuar në mediat roz, për shkak të historisë së dashurisë me aktorin Donald Veshaj. Ndonse ka preferuar që të mos bëjë shumë reagime në lidhje me jetën e saj private dhe romancën me Donaldin, së fundmi ajo ka zhvilluar një intervistë të shkurtër në emisionin Përputhen përballë opinionistit Arjan Konomi. Gjatë rrëfimit të saj, ajo foli edhe për përkushtimin e saj ndaj punës, por edhe për jetën e saj private, duke e cilësuar këtë vit si më të vështiri në aspektin personal. Shumë problemet tona personale duhet i lëmë njanë dhe të vazhdojmë punën tonë në televizion. Për mua shumë e rëndësishme puna, megjithatë ndonjëherë më duhet të heq këtë vëmendje maksimale ndaj punës, vetëm për arborin, por për gjërat e tjera gjithmonë jam munduar të jem në fokusin kryesor tek puna ime. Pavarësisht se ky vit, nëse do të bëja një dallim nga viti i shkuar, për mua nuk ka qenë edhe shumë i thjeshtë, edhe personalisht kam qenë shumë e ngarkuar, edhe nga shëndeti fizik. Në dhjetor për shembull, erdha një ditë pasi isha operuar, u shpreh Bora. Megjithse nuk dha shumë detaje, ajo foli edhe për mënyrën se si e ka kaluar periudhën e ndarjes dhe tradhtisë aktorit Donald Veshaj. E pyetur nëse ka patur në një moment gjatë emisionit që i është kujtuar situata e saj, Bora tha, edhe ka pasur, më duhet të përmendem në momentet caktuara, por gjithmonë është ajo drita e kuqe që them ku është dhe aty duhet fokusohem. Ajo dhe Donald Veshaj vazhdojnë të jenë kryefjala e mediave sociale, pasi së fundmi janë zbardhur shumë detaje që tregojnë se ata janë ribashkuar. Ata u shfaqën për herë të parë krah njëri tjetrit në eventin e organizuar nga Veldrin Sahiti. Dyshja më pas u arratisën drejt Italisë, ku kapën mat në Genova, duke bërë shopping me njëri tjetrin.